50 mësuesit e gjuhës shqipe për fëmijët e shqiptarëve në Greqi nuk do të jenë të parët dhe të vetmit. Ministria jonë e Arsimit do të lidh një kontratë pune për të shërbyer dhe mësuar gjuhën tonë amtare voglushëve shqiptar. Sot ne jemi përpara një fakti për mësuesit e Greqisë, pra që mos u fundi atyre kërkesave tona të paguhen, pra të vlerësohen. Ky program do të shtrihet në të gjithë diasporën sipas qeverisë shqiptare, duke synuar ruajtjen e gjuhës dhe kulturës aty ku kanë emigruar shqiptarët. Ndaj Ministria e Arsimit me Ministrinë e Jashtme kanë përgatitur një udhëzues të përbashkët, ku përcaktojnë procedurën e përzgjedhjes së arsimtarëve dhe monitorimin e mësimdhënies në diasporë. Teksa do të jenë këta dy ministra që do të vendosin se cilat shtete do të përfshihen veç Greqisë. Në këtë proces do të luajnë rol të rëndësishëm dhe ambasadat, me mbikëqyrjen e kërkesave në faqet zyrtare të tyre, por mbi të gjitha edhe për të lidhur kontratat individuale me arsimtarët në diasporë. Gjua jonë sa e mirë, sa e emër, sa e lirë. Thirrja për punësimin e tyre do të jetë e përvitshme dhe do të hapet nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, ndërsa Ministria e Arsimit do të krijojë regjistrin shtetëror të mësuesve të gjuhës shqipe dhe të kulturës shqiptare në diasporë, ku kriter për përfshirjen e arsimtarëve do të jetë një diplomë në fushën e mësuesisë në të paktën një nga këto degë: gjuhë shqipe dhe letërsi, parashkollor, arsim fillor, histori, gjeografi, etnologji, muzikë apo arte të kulturës shqiptare, si dhe të jenë të licencuar si mësues e të pranuar sipas ligjeve në fuqi të Shqipërisë, por edhe vendeve respektive ku do të punojnë. Me dorëzimin e dokumentacioneve dhe përfundimin e afateve të aplikimeve, do të jetë misioni diplomatik që do dorëzojë të dhënat pranë Agjencisë së Arsimit Parauniversitar, që nëpërmjet një komisioni do të bëjë përzgjedhjen e fituesve, nga ku do të hartohet edhe lista përfundimtare që i përcillet Ministrisë së Arsimit dhe asaj të jashtme. Mësimi do të zhvillohet sipas kurrikulës së mësimit plotësues të gjuhës shqipe, së miratuar nga Ministria e Arsimit të Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Por si do të llogaritet pagesa e gjuhëtarit në diasporë? Referenca pritet të jetë paga e punonjësit administrativ të ambasadës, si dhe baza e numrit të orëve mësimore mujore. Ky program do të jetë në vëzhgim, ku nuk do të vlerësohen vetëm ditari i punës dhe regjistrat, por edhe do të realizohen pyetësor online për nxënësit dhe prindërit mbi mënyrën e zhvillimit të mësimit në diasporë.